Rrjeti amerikan I lajmeve NBC transmetoi në 2005 një nga tragjeditë më të mëdha që kishin ndodhur në 75 vitet e fundit në shtetin e Kalifornisë. Në 26 janar të 2005 një tren I shpejtësisë lartë u përplas me një makinë, duke shkaktuar vdekjen e 11 njerëzve dhe plagosjen e rreth 200 të tjerëve. Ndër të plagosurit ishte edhe John Phipps, 44 vjeç baba I 3 fëmijëve. Një infermiere që mbriti tek aksidenti I gjeti Johnin në rrënoja në gjendje të rëndë. Ajo I dërgoi familjes së Johnit një foto nga aksidenti. John kishte shkruar me gjakun e tij këto fjalë: "Unë I dua fëmijët me një formë zemre. Unë e dua Leslie, emri I gruas së tij." Kjo foto ishte domethënëse për familjen e Johnit, ku një bashkëshort, baba, shkruan me gjakun e tij dashurinë për të afërmit e vet, për njerëzit e zemrës së tij. Ka një histori të vërtet dashurie që shkruar me gjak për ty, specifikisht për ty. Dhe ky është një lajm I mirë. Neve na pëlqejnë lajmet e mira, sidomos në këto ditë ku media është mbushur plot me kronika të zeza. Në fakt, një lajm I mirë bëhet kuptim plot kur ne e shohim nevojën që kemi për lajm të mirë. Çfarë duhet të them me këtë? Po e tregoj me një ilustrim. Nëse unë vi tek ti dhe të them: "Kam një lajm të mirë për ty për të të dhënë. Kam paguar një job 500 euro për ty, por mos u shqetëso, sepse nuk do të kërkoj gjë." Mbase ju do të reagonit në këtë mënyrë: "Qa lajmi të mirë po më thua? E ke seriozisht? Ke paguar job 500 euro për mua?" Nëse unë ju jap një lajm të mirë, ky lajm I mirë prapse humb vlerën, nëse ti nuk kupton nevojën që ke për një lajm të mirë. Por nëse unë vi tek ti dhe të them: "A ke qenë me pushime verën e kaluar në Gjermani?" Ju do përgjigjeshit po. "A ke udhëtuar me makinë në Berlin?" Ju do të përgjigjeshit sigurisht që po. Ju keni kaluar në zonën e komunitetit të verbërve. Gjatë gjithë zonës kishte shenja parandaluese, nuk lejojë më shumë se 20 km/h. Ju kanë kapur radarët me 80 km/h. Ke shkelur ligjin gjerman dhe të është faturuar një gjobë 500 euroshe. Ja shikoj faturën e gjobës që policia të ka vendosur. Kur ti e kupton situatën se ku je, do më thënë që ke një gjobë 500 euroshe dhe dëgjon që unë kam paguar gjobën falas, atë lajm I mirë që po t'i jap ka vlerë për ty. Pra një lajm I mirë bëhet kuptim plot kur ne e shohim nevojën që kemi për lajm të mirë. Në të njëjtën analogji, kam një lajm të mirë për ty, një lajm të vërtet. Por që lajmi I mirë të ketë vlerë ashtu siç duhet, në fillim do të tregoj ty nevojën që ke për një lajm të mirë. Miku im, ti ke shkelur ligjin e Perëndis. Jo ligjin gjerman, por ligjin e Perëndis. Ti ke mëkatuar dhe mëkati është shkelje e ligjit të Perëndis. Fjala e Zotit thotë: "Kush bën mëkat, bën edhe shkelje të ligjit, dhe mëkati është shkelje e ligjit." Mbase do të thonin: "Prit pak, unë jam një njeri I mirë, nuk e kam shkelur ligjin e Perëndis." Le të shohim bashk disa nga ligjet e Perëndis dhe I ndershëm me veten duke shqyrtuar vetveten tënde. Nuk do të vrasësh. Nuk ka vrasje të mëdha apo të vogla. Vrasja është vrasje, pavarësisht vrasjes. Nuk do të shkelësh kurorën. Nuk ka kuror shkelje të vogla apo të mëdha. Kuror shkelja është kuror shkelje. Madje Bibla thotë: "Kushdo që e shikon një grua për ta dëshiruar, ka shkelur kurorën me të në zemrën e vet." Nuk do të vjedhësh. Nuk ka vjedhje të mëdha ose të vogla. Vjedhja është vjedhje pavarësisht vlerës së saj. Nuk do të gënjesh. Nuk ka gënjeshtra të vogla apo të mëdha, ose gënjeshtra të bardha. Gënjeshtra është gënjeshtër, pavarësisht gënjeshtrës. Nuk do të lakmosh gruan e tjetrit. Nuk ka lakmi të madhe apo lakmi të vogël. Lakmia është lakmi, pavarësisht lakmisë. Kjo vlen edhe për femrat që të mos lakmojnë burrin e një tjetre. Ne përmendëm vetëm 5 ligje, por nëse analizon me ndershmëri veten tënde, ti e di shumë mirë dhe kupton shumë mirë që je një mëkatar. Ndodh që ne e mashtrojmë vetveten tonë. Dhe kjo ndodh sepse ne krahasojmë veten me të tjerë. Por kjo është gabim, sepse ne duhet të krahasojmë veten me standardin e Perëndis, me ligjin e Perëndis. Imagjinoni një kopë me dele që janë jashtë në një livall të gjelbër. Delet në krahasim me ambientin duken të bardha, por kur bie dëbor dhe delet dalin jashtë, ato duken të ndotura përpara bardhësisë të borës. Kështu edhe ne mund të krahasojmë veten me të tjerët, ose ndoshta mund të dukemi mirë kur krahasojmë veten me të tjerë, por është gabim,
sepse ne duhet të krahasojmë veten me ligjin e Perëndis. Dhe përpara ligjit të Perëndis, jemi të gjithë të papastër. Fjala e Zotit thotë: jemi të gjithë si një gjë e papastër. Dhe veprat tona të drejtësisë janë si një robë e ndotur, po fishkemi të gjithë si gjethe, dhe paudhësitë tona na çojnë lart si era. Bibla dëshmon sepse të gjithë kanë mëkatuar dhe u privuan nga lavdia e Perëndis. Është e vërtetë që të gjithë kanë mëkatuar, por Bibla gjithashtu thotë se cili nga ne, thot shkrimet, do t'i jap llogari për veten e vet përpara Perëndis. Miku im, e beson apo jo, dita që do t'i japësh llogari përpara Zotit po vjen. Ti ke në agjendën tënde një takim të pashmangshëm me vdekjen dhe me Zotin në gjyq. Sepse shkrimet thonë, duke qenë se është caktuar që njerëzit të vdesin një herë dhe më pas vjen gjyqi. Në gjyq do të shpallësh fajtor, sepse e ke shkelur ligjin e Perëndis. Në gjyq do të marrësh pagën për shkeljen e ligjit ose dënimin për shkeljen e ligjit. Dhe paga e mëkatit është vdekja. Vdekje nuk do të thotë asgjësim apo zhdukje. Vdekje do të thotë ndarje dhe janë dy vdekje për shkak të mëkatit. Vdekja e parë është vdekja fizike, ndarja e shpirtit nga trupi. Kjo është vdekja që ne shohim. Vdekja e dytë është shpirtërore, ndarja e shpirtit nga Perëndia në zjarr të përjetshëm. Bibla thotë: kurse për frikacakët, dhe të pabesët, dhe të neveritshmit, dhe vrasit, dhe kurvëruesit, dhe magjistarët dhe ilujtarët, dhe gjithë gënjeshtarët, pjesa e tyre do të jetë në liçenin që digjet me zjarr dhe zgjufur, që është vdekja e dytë. Zjarri i përjetshëm është paga për mëkatin. Ky është një vendim i drejtë në sallën e gjyqit hyjnor ndaj teje. Pyetje: a është e mundur që një gjykat i drejtë fajtorin ta shpallë të pafajshëm? Përgjigjja është jo. Po Perëndia a mund të shpallë fajtorin të pafajshëm? Sigurisht që jo. Perëndia nuk mund të shpallë fajtorin të pafajshëm, sepse Perëndia është i drejtë. Ashtu si një vije e drejtë pushon se qenë i drejtës, nëse thyet qoftë edhe 0.1 grad, kështu edhe Perëndia pushon se qenë i Perëndi, nëse bën padrejtësi, sepse Perëndia është i drejtë dhe nuk mund të bëjë padrejtësi. Por si mund të shpallemi pafajshëm në gjyqin e Perëndis? Unë apo ti mund të pretendojmë si rrugë shpëtimi për pjekjet tona të mira. Mund të pretendojmë si rrugë shpëtimi pagëzimin, ose vajtje në kish, apo ndjekje në një feje të caktuar. Dhe janë rreth 4300 fe që i praktikojnë me mira njerëz sot në botë. Por asnjëra prej tyre nuk funksionon, sepse shkelja e ligjit kërkon shpagim, dhe ajo që është bërë do të paguhet. Prandaj, miku im, mos lejo të mashtrojnë dhe as mos mashtro veten tënde. Thyerja e ligjit të Perëndis do të paguhet, sepse Perëndia nuk bën padrejtësi. Në këtë gjendje që jemi, ku ne shohim që jemi mëkatar dhe do të dalim në gjyq përpara Perëndis, ti Perëndia të shenjtë, atë lajmi i mirë, me të vërtet ka peshë, ka vlerë. Dhe ne kemi nevojë në këtë kohë të dëgjojmë lajmin e mirë që Perëndia ka për ne, që të na shpëtojë nga ferri. Sepse ne kemi mëkatuar, në këtë kemi vazhduar gjatë, thon shkrimet, dhe kemi nevojë të shpëtohemi. Në një varg të vetëm në fjalën e Perëndis, na jepet gjendja jonë dhe nevoja jonë. Gjendja jonë është që ne kemi mëkatuar, dhe nevoja jonë është kemi nevojë të shpëtohemi. Por duke qenë se ne kemi thyer ligjin dhe asnjë fe dhe asnjë përpjekje nuk na e heq dot mëkatin, nuk na shpëton dot. Pyetja 1 miliard lekëshe është: a ka ndonjë rrugë shpëtimi të më shpëtojë mua? A ka ndonjë shpëtimtar që të mund të shpëtojë ty? Pra kur ne shohim nevojën që kemi për një lajm të mirë, atëherë lajmi i mirë bëhet edhe më kuptim plot, apo jo? Ka një lajm të mirë për ty, pikërisht për ty. Dhe ky lajm i mirë vjen nga Perëndia, jo nga unë. Bibla thotë: por engjëlli u tha atyre: mos druani, sepse unë po ju lajmëroj, ja lajmi, një gëzim të madh për të gjithë popullin, sepse sot në qytetin e Davidit lindi për ju një shpëtimtar që është Krishti Zoti. Ja lajmi i mirë. Perëndia erdhi në këtë planet në personin e Jezu Krishtit. Lindi nga një virgjëresh, jetoi një jetë pa mëkat, vdiq në kryq për mëkatin tënd, pagoi çmimin e mëkatit tënd, u varros dhe u ringjall përsëri.
Shkrimet thonë Krishti vdiq për mëkatet tona sipas shkrimeve, dhe se u varros edhe u ringjall të tretën ditë sipas shkrimeve. Perëndia të do ty dhe ka treguar dashurinë e tij për ty. Por Perëndia e tregon dashurinë e tij ndaj nesh në atë që kur ende ishim mëkatar, Krishti vdiq për ne. Kjo dashuri e Perëndis nuk është në kurriz të drejtësisë, por në harmoni me drejtësinë. Në një kryq u takua dashuria e Perëndis dhe shenjtëria ose drejtësia e Perëndis. Perëndia vendosi drejtësi, duke dënuar mëkatin tënd në Jezusin, qengjin e Perëndis të pamëkat. Perëndia ofroi dashuri, duke ofruar çlirim dënimi për të gjithë mëkatarët nëpërmjet Jezusit që pagoi për ty. Pra duhej një njeri pa mëkat që të paguante çmimin për ty, për mua dhe për të gjithë mëkatarët. Por pa mëkat nuk ka asnjë njeri mbi tokë, sepse të gjithë njerëzit janë mëkatarë. Dhe pa mëkat është vetëm Perëndia. Dhe Perëndia për shkak të dashurisë për ty u bë njeri në personin e Jezu Krishtit. Lindi nga një virgjëresh, jetoi një jetë pa mëkat. Tregoi që ishte Perëndia, me shenja mrekulli duke ndaluar stuhinë ringjallit të vdekurit, por dha jetën e tij në një kryq. U varros dhe u ringjall përsëri. Pra Jezusi e pagoi pagën e mëkatit tënd. Ky është lajmi i mirë. Çmimi që pagoi Jezusi ishte shumë i lartë, sepse shpirti yt është shumë i shtrenjtë dhe nuk shpengohet as me arë, as me vepra të mira. Ky çmim u pagua për ty është jeta e Jezusit, është gjaku i Jezusit, gjaku i vetë Perëndis. Dhe duke ditur thon Bibla, se jo me anë gjërash që prishen, si argjendi ose ari, jeni shpenguar nga sjellja e kot të dorëzuar nga etrit, por me anë të gjakut të çmuar të Krishtit, si të qengjit të patëmet dhe të panjohur. Pse gjaku? Sepse jeta e mishit është në gjak. Dhe ju keni dëgjuar shprehjen dhuro gjak, shpëto jetë. Gjaku është mënyra e shlyerjes për fajin ose mëkatin. Jezusi na pajtoi me Perëndin kur derdhi gjakun e tij, sepse jeta është në gjak. Shkrimet thonë sepse jeta e mishit është në gjak. Prandaj u kam urdhëruar të vini mbi altar për të bërë shlyerjen për jetën, sepse gjaku bën shlyerjen e fajit për jetën. Dhe pa derdhje gjaku nuk ka ndjes ose nuk ka falje. Dhe sipas ligjit, gati të gjitha gjërat pastrohen me anë të gjakut, dhe pa derdhur gjak nuk ka ndjes. Në dhjetën e vjetër, domethënë përpara se të vinte Jezu Krishti, ofrohej nga kryeprifti gjak kafshësh si shlyerje për mëkatet. Kjo është arsyeja pse bëheshin kurban, që disa fe i vazhdojnë edhe sot e kësaj dite. Bibla thotë, sepse është e pamundur që gjaku i demave dhe i cijepëve të heqë mëkatin, sepse këto flijime ofroheshin për vit dhe për vit njeriu mëkatonte dhe për vit duhej kryer vazhdimisht sakrifica e kafshëve. Dhe Perëndia siguroi një sakrificë më të mirë dhe siguroi qengjin e tij që është Jezu Krishti. Nuk është e nevojshme tani të bëhen flijime kafshësh, sepse gjaku i qengjit të Perëndis mjafton. Bibla thotë gjaku i Jezu Krishtit, birit të tij, na pastron nga çdo mëkat. Pra lajmi i mirë është, Perëndia erdhi në këtë planet për të shpëtuar mëkatarët dhe për të shpëtuar sigurisht edhe ty. Nuk ka lajm më të madh, më të mrekullueshëm që Perëndia mund na jepte. Ai shpengoi shpirtin ton nga mëkati me anë të gjakut të Jezu Krishtit. Janë disa gjëra të thjeshta që duhet të bësh për shpëtim. E para është pendohu. Kjo është thirrja që Perëndia ka për ty, jo thirrja ime. Ti ke nevojë për Perëndin, sepse së shpejti do të dalësh në gjyq dhe do të japësh llogari. Kështu që thirrja e Zotit është pendohu. Perëndia pra, duke mos vënë kohërat e padijes, tani urdhëron të gjithë njerëzit kudo që të pendohen. Pendimi është të ndryshosh mendim që rezulton në veprim. Domethënë të ndryshosh mendimin që asnjë fe, asnjë përpjekje nuk të shpëton dot, dhe të rezultosh në veprim, të kthehesh nga Jezu Krishti si shpëtimtari yt. Pra pendimi është të pendohesh për mëkatin dhe të kthehesh nga Zoti Jezu Krisht. Beso në Zotin Jezu Krisht dhe do të shpëtohesh. Perëndia nuk e dërgoi birin e tij në këtë botë që të dënojë botën, por që bota të shpëtohet me anë të tij. Kjo vlen edhe për ty. Jezusi është Perëndia në trup njerëzor. Ai është biri i njeriut
do më thënë 100% njeri, dhe biri i Perëndis, do më thënë 100% Perëndi. Dhe duke qenë 100% njeri dhe 100% Perëndi, atëherë Jezusi krijoi urë midis njerëzve dhe Perëndis. Dhe si një njeri pa mëkat, pagoi mëkatin për gjithë njerëzit. Dhe si duke qenë Perëndi, ai bëhet dhe është avokati yt përpara Perëndis kur ti e pranon atë me besim. Perëndia kërkon besim. Optimizmi nuk është besim, edhe të shpresosh në këtë jetë nuk është besim shpëtues. Po jap një ilustrim. Një shtëpi 2 katëshe kishte marrë flak. Sipër në katin e dytë ishte një vajzë 7 vjeçe. Ajo kishte dalë në balkon dhe po qante dhe ishte pa rrugdalje. Në mes të tymit ajo dëgjon zërin e babait të vet që ishte poshtë dhe i thoshte: "Hidhu bija ime, sepse të mbaj unë." Ajo thoshte: "Kam frikë babi, se nuk të shoh." Ai tha: "Ki besim, të shoh unë, hidhu." Vajza u hodh me besim dhe shpëtoi duke rënë mbi krahët e babait të vet. Kështu është besimi. Njeriu në vetvete është pa rrugdalje dhe ka nevojë për një shpëtimtar. Dhe ky shpëtimtar është Jezusi. Hidhu me besim në krahët e tij tek Jezusi, shpëtimtari, Zoti. Sepse po të rrëfesh me gojën tënde Zotin Jezus, thon Bibla. Dhe po të besosh në zemrën tënde se Perëndia e ngjalli prej së vdekurit, do të shpëtohesh. Nga do të shpëtohesh? Nga ferri. Thirrë emrin e Zotit. Zoti Jezus vdiq për të gjithë botën, por kjo nuk do të thotë që gjithë bota automatikisht do shkojnë në parajs. Bibla thot: sepse kushdo që do të thras emrin e Zotit do të shpëtohet. Miku im, ti sot mund të shpëtohesh. Ti sot mund të marrësh faljen e mëkateve të tua dhe të kesh jetë të përjetshme. Thirrë emrin e Zotit. Emri i Zotit është Jezus Krisht. Shko tek Perëndia. Mos e lër pas dore këtë shpëtim kaq të madh. Shko tek Perëndia i penduar. Beso në Zotin Jezus Krisht dhe do të shpëtohesh. Një njeri nuk shpëtohet nga një lutje, por nga besimi në Zotin Jezus. Por nëse dëshiron të dish se si mund të shkosh përpara Perëndis, janë një shembull se si mund t'i thrasësh me besim Perëndis. Perëndi, unë po vi përpara teje ashtu si jam, dhe jam mëkatar që meritoj dënimin. Më fal. Pendohem o Perëndi. Unë pohoj që kam nevojë për një shpëtimtar. Asnjë përpjekje e imja, asnjë vepër e mirë, asnjë fe nuk mundet që të heq mëkatin tim. Unë besoj në Jezusin, që është Zoti dhe shpëtimtari. Unë e thras me besim Jezusin, si Zotin tim dhe si shpëtimtarin tim. Unë besoj që Zoti Jezus derdhi gjakun për mua, pagoi për mëkatin në vendin tim, vdiq, u varros dhe u ringjall përsëri. Faleminderit që më fale. Faleminderit që Jezusi vdiq në vendin tim dhe u ringjall përsëri. Faleminderit që tani jam i falur. Amen. Është pikërisht kjo thirrje ndaj Perëndis që ti bën me gjithë zemër, duke vënë besimin tënd në personin e Jezu Krishtit që të shpëton. Dhe nëse ti e bën këtë, Perëndia ka një lajm të mirë për ty, të mrekullueshëm. Ai të shpëton nga vuajtja e përjetshme nga ferri, dhe ai të jep një pushtet që ti bëhesh biri i Perëndis. Gjoni ka një histori reale që mund të tregoj për familjen e tij, por Perëndia të do ty, dhe tashmë të gjithë ata që besojnë Jezu Krishtin e duan atë, sepse ai deshi i pari. Dhe nëse ti beson Jezu Krishtin sot, Perëndia të ka dhënë jetë të përjetshme. Gëzohu dhe ngazëllohu, sepse je i falur dhe lart në qiell ka fest. Bibla thot: dhe këndonin një këngë të re, duke thënë: i denj je ti të marrësh librin dhe të hapësh vullat e ti, sepse ti u there, dhe nëpërmjet gjakut tënd na bleve për Perëndin, për çdo fisi, gjuhë, populli dhe kombi, dhe na bëre mbretër dhe priftër për Perëndin ton, dhe do të mbretërojmë mbi dhe. Kjo është kënga që do të këndojmë një ditë përpara Perëndis lart në qiell. Miku im, nëse ti e ke pranuar Jezu Krishtin, na shkruaj, sepse dhe ne duam të gëzohemi me ty. Nëse ke pyetje gjithashtu, na shkruaj, jemi i pritur, ne do të përgjigjemi pyetjeve tuaja. Zoti ju bekoft.